Qeveria ka njohur vendimet e Gjykatës së Strasburgut për të dëmshpërblyer shtetasit shqiptarë që kanë fituar gjygjin në gjykatën ndërkombëtare. Në mbledhjen e zhvilluar ditën e mërkurë nga Këshilli i Ministrave në total rezultuan 21 vendime të marra nga Qeveria, ku 7 kanë të bëjnë me humbjen e shtetit shqiptar kundrejt palës paditëse. Shuma e cila duhet të dalë nga buxheti i shtetit është rreth 241500 euro. Mes fituesve të çështjeve me shtetin shqiptar dhe në pritje të dëmshpërblymimit është edhe 20 Haxhia një ndër të pandehurit e procesit për vrasjen e deputetit demokrat Azem Hajdari. Kshili i ministrave në mbledhjen e së mërkurës vendosi të ekzekutoj vendimin e gjykatës e Strasburgut të marrë në nëntor të 2013-ës. Ky vendim citon se të se haqia është gjykuar në rrug të mbarë dhe se meriton 1.400 euro shpërblim për shpenzimet për qështjen i zetë kundër Shqipëris. Gjithashtu qeveria miratoj dëmë shpërblim për qështjen vogli kundër Shqipëris në vlerën 7.500 euro. Tjetra që bjenë në sy është dhe miratimi vendimin nga gjukata e Strasburgut e cila vendosi që qeveria që shqiptare i detyrohet kompanisë greke Mamoil Petroleum një shumë në vlerën 122.500 euro dëmë shpërblim. Ajo që ka ra në sy në mbledhin e sot me ishte dhe miratimi një bugjeti për super aksionin anti-kanabis të ndërmarë në fshatin e Lazaradit për shpërblimin e uniformave blu që morën pjesë në aksion. Qeveria shqiptare me propozim të ministrit të brëndë shëmsaj tahiri vendos të shpërblejt e gjithë punojnësit e policis të angazhuar në këtë operacion me një fond për 165 milion legësh duke i undar efektive si shpërblim dheri në dy paga mujore.